Të dashur shikues, përshëndetje, keni përshëndetje të ngrohta këtu nga studio emisionit Dita me ne. Sot është e premte dhe në fakt po e përmbyllim edhe këtë javë, këtë vazhë të emisioneve në kuadër të pasdites sonë, së bashku edhe me kolegen time Noren. Si gjithmonë, brada në ka dhe këtu biseda në studio. Kam përgjithë në fakt një temë shumë relaksuese që të përmbyllim fakt edhe këtë të premte dhe pastaj me ju liru që me pas një vikend sa më të mbarë. Në fakt do të flasim për një ekspozite cila është promovuar me 16 janar dhe pikërisht ka rastisur që sot është përmbyllur edhe vazhda e vizitave të këtë vizitoreve që kanë pasur deri dhe kratësin të vizitojnë këtë ekspozit. Tematika ekspozites apo titulli ekspozites quhet Frymë Lirie. Në fakt është një temë shumë e mirë, shumë interesante, e punuar me shumë mjeshtri nga një artiste, nga një piktore, e cila është Shkurte Ramushi, së bashku me kolegën e saj Saranda Gjemali, e që fatë mirësisht e kemi vetëm Shkurte në mesin tonë, kështu që dua ta prezantoj me shumë kënaqësi. Shkurte, përshëndetje. Përshëndetje, mirësi u gjeta. Faleminderit, është kënaqësi, e di që je shumë angazhuar, po faleminderit që gjetë një kohë që më ndau edhe pas ditën bashkë me neve dhe me fol për këtë ekspozitë. Faleminderit shumë juve që tamam na keni ftu, edhe më ndau me një pjesë tjetër të publikut. Që shethe dhe vetë, ekspozita është bërë një janarë, ta marë është për javën e kalume, ka pas hapjen. Bashkë me artistën Saranda Gjemali, na dyat jemi nga Vitia, kështu që ne i kemi bërë një ekspozit ta marë për qytetin e Vitis. Dhe gjithë artistët që i kemi pas në ekspozit kanë qenë nga Vitia. Fillimisht për gëzime edhe një herë për ekspozitën. Faleminderit shumë. Më pak më ka pëlqyer dhe që kam karan sy që gjatë hapjes së ekspozitës ka pasur një numër shumë i madh. Nuk e dia kam shumë me një zonë hapësira që ka qenë aty, po merret shumë mirë që ka pasur një numër kaq të madh. Më tregon detajet e hapjes, pastaj do të flasim edhe për detajet e tematikës, si çfarë ka përmbajtur ekspozita në fakt. Hapja shkoi shumë mirë, më thon drejtën as gjetëm një kohë të përshtatshme për publikun Vitias. Zgjatë mes ditën ashtu ora 2 edhe është një kohë kur shumica njerëzve janë aktive dhe janë në qytete. Ka qenë ditajte, nuk ka qenë fundi javës, se zakonisht fundi javës njerëzit pritojnë. Po pritojnë, përfundojnë punët edhe ikin pushim, vikendi për është qatë punës. Hapja ka pas shumë njerëz edhe është njona për ekspozitave që ka pas mas shumë të vizitorë në ti. Këto përthojnë zyrtarët e administratës që punojnë aty që zyrtarët për kulturë. Jo, nësë është të kësirë s'ko mujtë me qëndruatë. E keni pritë në fakt gjithë këtë pjesëmarje ndoshta, e keni pasë të pëzakonishë kërë e bëni një punë, e keni edhe ato pritëshmëritë sa ka me pasë interesa, po jo, e keni pritë? Po, e kemi pritë për hapjen, e kemi pritë për ditët e para, mo jo që kësë gjatë dheri sot me batë. Po, dheri sot, dheri sot më ka njëftu, ashtu, tesh, unë nuk ka mujtë me qënë prezentë. Për shkak të angazhimeve, po ka qenë njona prej ekspozitave që është vizitu, më shumë të ndoshta ka fillu vitin, baru se... Sa mirë, uroj që dhe krejt këve që ka njona prej ekspozit. Po, uroj që ashtu. Zakonisht Vitia ka është angazhu shumë në eventet kulturore artistike, viteve të fundit, kështu që po besoj ndoshta dhe vidisimi është maj madhë, edhe artista ka ma shumë, ka pas, po ju në këtë masë si kur tash, ka dhe artista tri shumë, që jënë të punu, që jënë në studime, që unë kam arrit me i taku për mes punëve t'yve, disa dhe personalisht. Unë personalisht jëmë shumë e lumëtur që kemi pas artista që kam pru punime me kualitet edhe kemi mëri me bo një ekspozit që mundëm i lirisht me ekspozu në cilin do vend tjetër të Kosovës. Shumë mirë, po më vjenë mirë që po e ndë gjoj këta. Shkurë, pse Frymë Lirie? Pse kjo tematik nga erdhe, sa ju ka marrë kohë këto detajt në të shtatë fazës fillestare dhe të finalizimi saj? Faktikisht kjo ka qenë si ekspozite dedikuar festave të nëntorit, të më thonë muajt nëntor, po për hirë të tërmetit që ndodhin në Tiranë, për hirë të tragedis në atë hirët e... Nuk e anullum, po vetëm e zhvendosëm edhe shikoshëm një datë pak ma të përshtatëshme. Kështu që me ndum janarin, pëse ju mos më jafillu vitin barë, edhe ju pëse ju një janarin e lavdishëm, janarin e Skënderbeut, Isa Bulletinit, Ibrahim Rubovës, Vlazërve, Gërvalla e Katrizve, këse pa fundësisht herojve që i kanë dhonë se cili prej tyve historisë shqiptare, diqka, ose më shumë ose vetë jetëpën.
Po. Vetë dhe titulli Frymë Lirie të ngulloj mendum që është më. Në fakt ne jemi të prirur, domethënë për këtë frymën tonë patriotike dhe besoj që edhe kjo i ka nxitur ndoshta edhe krijt ata të interesuarit në art dhe më që ndoshta më kurioz për ekspozitën, por jo vetëm kjo, po besoj që ka pas punime që kanë tematike dhe patriotike, po ka punime që janë shumë artistike, secili në mënyrën e vet e ka shprehat lirin ose atë forcën ose ku diun, po ndoshta nuk e di, ndoshta janë shumë arsye që shumë njerëz varësisht se cilën ndeve të përjetojnë. Po, shumë e vërtet, po jam shumë e lumtur që ka pas shumë vizitor, që ajo është për mua ka qenë shumë e rëndësishme kjo pjesa që është më e mirë. Që është pëlqy, domethënë. Krahas të rri sukseseve dhe të mirave që po i gëzoni besoj përmes kësaj ekspozite, ju ka marrë shumë kohë, keni pas vështirësi gjatë punimit të krijtë kësaj ekspozite, që mënyrë me finalizu, si i rri drejtë kontakti ndoshta me Sarandën, e keni menduar ndoshta më me pas. Faktikisht na si organizatore, kuratore tash, si të themi, dyat jemi shku me propozime të Drejtoria Kulturës, Drejtori për Kulturë, Milot Lala, për në viti, në ka pritë shumë mirë dhe është nda, tamam, jemi ndava ato detyrat, zyrtari tjetër për kulturë që nga kam dimu vazhdimisht ka qeri smeti, që ndoshta pa toj këshëm pas probleme me finalizu punën, jemi ndoshta kritë kjo ka bo se cili pjesën e vetë dhe nga mëmrimin i finalizim t'il. Është problem komunat e vogla, zakonisht, sepse shumë sene, shumë... Detaje ndoshta. Ndoshta jo detaje, po jon është pak problem në vendet ku nuk kemi e para, nuk kemi bugjetin shumë të madhë, ose pavarësisht krejt aty veksit, Drejtoria për Kulturë ka mbulu, dhe me thonë, total këtë pjesën e financimit, anën financiare, kështu që na nuk e kam idenë që ka ka ndohë vatë pjesë, unë e kam kryves pjesën artistike, pjesë teknike të... Po, kur thamë, problemet e vështirësit janë edhe tek puna juve, personale që e bani, që i bëni ato punime të kretë punën e juve. Ndoshta... Ndoshta kjo pjesë është maj pjesa e fundit që na mundime me folë për ato, se ka pas shumë artista, dhe thunë kemi pas punime pe 14 artistave që na kanë sjellë punimet e tyre, ka 2-3, kemi pasur më shumë punime, po për hir të galerisë që kemi një hapësirë falitshme kështu solide, më i me thonë, për tamam për vendin ku jetojmë, është e përshtatshme edhe na kemi mri me aranxhu ato punime në qatë formë. Të keshi qenë me pa kështu detajisht, besëm që ma... Unë tash, fatkecësht, për pash edhe eventin, tash, shumë kësha pas dëshirë me ndjekë, po fatkecësht nuk nga u bërë mundës, me që nga të personalisht, po jo mundu në për rritës sociale, falë që ufshin këto që me i papa ka shumë edhe me gjitha mu pas e më në marë, kër i parë gjithat numër të matë interesuarve. Pat pismarës edhe për i këtyre që i kanë cilë ato piktura që the, kanë qenë numëri madhi kuratorve që i kanë cilë pikturat e tyre që me basa ma të mirë këte ekspozita dhe si undona. Po, e normal, se cili ka ato... Këj knaqë t'i pa vikturat e të... Po, sigurisht, është, na e kemi pasë për fat, aty kemi pasë edhe profesorin Vazliu, që na ka nderu me pismarin e tijaj, nuk është për revitis, po vetë prezenca ati është nga Gjilani, na ka pismarë që ka arë me punim, ta mamë për neve ka qenë një mundësi... Një përpunën tim, sigurisht, ka qenë diqka shumë e madhe. Ndërsa prej vizitorve, normal që kam vizitu artistat, komuna, drejtori, gjithat atjerë, kemi pasë drejtorin e galerist Ferizajt, zotrin Skender Bedriu, që nga ka vizitu. Po, që kemi pasë, nga cime pasë edhe në studion e. Po, e për neve është edhe me një shkallë për te, kur edhe qytetet tjera kanë shprej dërësim edhe kanë ardhë me ndo për krajën e pyve. Për njëve ka qenë shumë e rëndësishme. Po, është mirë kur flasim për këtë ekspozitë, sepse krasë gjithë ekspozitë vjen edhe një qmim, vjen edhe një feedback shumë mirë prej tjerve shkurta, për këtë ata të sedinë, ka marrë edhe një qmim që nuk përdu me e ci, po nga të regon vetë shkurte, dhe sa jenë do e kënoa që shfar ka të bëj këtë qmim edhe sa të lumëturojnë pak të qmime që ti në fakt ke qenë meritore për me marrë, besoj, nga të regon dhe ajë bëna të vete. Po, sigurisht, është shumë mirë kur e vrenë se njerës të për cilin punën tone dhe kur në fund, kur rëzohet me një qmim të saktum, për mu ka qenë befasi, me thonë drejten, Akademia e Letrave dhe Kulturës Mirdita nga Shqipëria, me 7 djetorë më kanë deru me qmimin e madhë, të artistit madhë, Gurë Madhi, edhe për mu ka qenë një
Defasime, të drejtën. Se ke prit ndoshta? Po, e se kom prit, se kom prit, kam qenë si vizitorve ftesë, kemi pas, bashkë me Leonit Abdylin kemi shku, kemi pas në ftesën dhe ne faktikisht nga kam botu disa piktura tona në revistë. Edhe ishke viti kur ata bëshin një fest, një ceremoni, fund vitit. Ndarje shmimeve, po, ndarje shmimeve edhe botimit revistave. Edhe ne shkum, dishum që do kanë me u botu pikturat e tona në ato revista. Po asë një të këshmime. Jo, asë një herë, sinqerisht, ka qenë një befasje madhe për mu, kur ka thirë emrin tim me ndarë në qmimin, nguri madhe, është një piktur i vjetër, faktikisht nuk jetën, më tash, po veç fakti që marë... Sa një këtë një qmimi tjil. Një qmimi tjil, ka qenë... Dhe që më dojnë të shmimet të nga pojnë edhe matë forte dhe kur t'i pa shmimet të renditur atë në shtëpe është vëse ndjena dhe knatësia ma e madhe që e tregon punën që e banë vazhdimësi besaj. Është një, ndoshta, për mu faktikisht këtë bëjmë atë pjesën kur vlerësohet puna jote. Më thonë, në jam shumë i lumë tërë kur njerëzve ju pëlqem puna, nuk është të shenë sa se na edhim që shia është relative, nuk është absolute. Po kur vlerësohet arti ose kur shihet me një formë, atëherit për neve është një financie madhe. Po, krajës punës që kitë për ditëshme, je vizituese, në fakt, edhe pjesmarëse, edhe shumë ekspozitave të ndryshme, qoftë kolegëve, qoftë ku ki interes me marë pjesë më trego, sa është të pranishme të këtë personalisht edhe sa është të knaqme për ty puna tjeve që e bëjnë edhe këj komunikime atë që mirë edhe mes kolegëve tjerë, sepse merë një pjesën për këtë ekspozita edhe pësoj e merë një edhe një feedback, po e them prapë edhe pri kolegëve tjerë për gjithë punën që e bëjnë, pësoj edhe bashkarisht, me këtu e ditë. Po faktikisht nëse ti nuk merë në për ekspozita kolektive, nëse nuk merë pjesë në për ekspozita kolektive, ti është pak problem me vrejt sa puna ju të mundet me u pëlqyë dhe sa me nda një opinion artistik. O shumë e rëndësishme kur ti konkuron, pranohësh edhe njëjtë në kumër edhe kritika pozitive dhe negative. Sepse ashtu edhe ndërtohësh si artist, besoj edhe njëjtë në kumër i një punën e kolegve, edhe shë artistat ma të vjetër që ndoshta kur nuk e pas mundësin me i taku dheri atëheret që përshamull si fëmi unë i kom pa për mes televizionit ose vetëm vepra të tyre i kom pa. Po, tash për ekspozita jo që i taku i personalisht po edhe kom bashkëpunu me ta. Për mu është normal që është një deri madhë me pas mundësin me i taku, me i vizitu ekspozitat e ndryshme. Edhe me pas kontakt me ta. Po, shumë e vërtet. Dhe që e ke njës shumë barë me këtë ekspozit vitin 2020, po më trego pak vitin që e lam pas. Sa ka qenë një sukses shumë për ty, sa ka qenë një latë shumë, sa me ndonë që ke punu fort, po dhe atë ka mitë mangi, diqka se pëzakur në gjithë muna mitë mangi, diqka që e lam për 2020 me e punu dhe me realizu. Me thonë drejtën, unë krejt ato aktivitetet që i kom planifiku, më mbajt për vitin 2019, jonë kry, vetëmi që ka qenë dhe më thonë ekspozita që s'kam rej përshka këtë tërmi që tregu, va edhe është vendosë janarë, po jem shumë e lumë tërë që ka dalë dhe ka marrë një tjetër rëndësi kër është vendosë një janarë. Ndërsa aktivitet të tjera, jo më të i planifiku tash për 2020-ën, se që... Po, plasëm për planet, jo me zbulu diçka shumë sepse zakonisht... Jo, jo në konkurse që më të i pritë, kështu që nuk kam ende data konkrete, projekte personale edhe disa ekspozita kolektive, kështu që jo më të i pritë, t'ardhëmën. Puna në përgjësi po shkonë mirë, dhe rritane? Po, sigurisht. Je knaqër, dhe më thonë? Jo, e knaqër, po jëmë duke provu të japë maksimumin të më kështu që e knaqër, ndoshta kësha thonë për fund vitit. Kër të vjem fundi vitit 2020, ndoshta ato ma tiret jëmë e knaqër ose jo. Po prapë se prapë, dhe rësa punon, është mendoj që shumë a mirë është me punu, edhe nëse gabon, si sa mos me punu hesh. Po, du në shta përkisht shikuesit me do një detaj, në fakt. Cëllar në shta jo pjesa me vështire një ekspozite, tematika për me gjithë, me ka pa thelbin e dur për një ekspozit, fillimet e punimit e asa ekspozite, apo kritë finalizimin, në fakt. Cëllar në shta jo pjesa, ndo shta që te i pliton ma shumë. Personale? Personale, them, ndo shta. Ndë gjo, pjesa e realizimit artistik, dhe me thonë vejprave artistike, është vish ona financare dhe resa tje e mbulon. Sa, një qëtë është një materiali kushtushëm, kështu që na nuk mundemi me brenda mujve mu pregadit, një vena duhet ma shumë ku për me pregadit për një ekspozit solide, ashtu. Po, sa i përket pjesës kur të vendosët më mbajt ekspozita,
janë shumë punë, shumë përgjësi, që pak probleme me imbulu vetë, edhe nga ona financiare, do shta nëse e planifikon më rënda vitit, po sigurisht imbulon, po ka edhe aktivitetet që ndoshta është problem me mri më rënda vitit, ndoshta 2 vite, 3 vite, varet sa ti e planifikon, kurse anën e punimeve artistike, sa ti i ki realizu, ajo varet veç prej meje, edhe sa koni këm lanë vitis më pregadit. A pjesa aranzhimit, ekspozitat, është diçka, do të thonë vendet, galerisë, varet, pi shumë faktorëve tjerë që ndoshta nuk është gjithçka në dorën tënde. Po më pëlqen kjo pjesa që thotë që varet, po. Po, po shumë konkurse për shembull ka ose shumë ekspozita që ti dush me realizu, ti dush me aplikuar për vendin, dush me pyet, dush me rezervu, do të thonë nuk varet gjithçka prej teje. Është diçka që ndoshta ti hiç se ki në dorë, mo. Ti punimet i ke gati, po kur ta jap dritën e gjallëbërt muzeu ose galeria ose kudo që vendit që kemi ekspozu, ti dush me fillu përgatitje të marr me atë pjesë. Po këto piktura të kësaj ekspozite largohen. Për shembull, sot është përfundoj ekspozita. Pa. Pastaj ju shpërndan gjithë ata që i keni ku i lënë këto piktura. A jo, artistat i marrin të vetë, secili e merr të vetë, po normal. Marrin. Është shtëpia aty me piktura ishte. Po normal, si po. Do ta ke edhe na jap cirku i lënë. Po e kam në hapësirë veçan, nuk kam fatkeqësisht në galeri, në atelier tamam, çysh kam çaj punë, po e kam në hapësirë. Ora që vogël. Po, po sigurisht jam të punu na drejtem. Shumë mirë. Ato punimet se cili i merr punimet e veta. Po, zakonisht ka edhe të interesuar që ndonjëri mundet me shi, kështu që. Po, me blej, po, sa mirë. Artistat mund edhe me shi. Është çështje e tyre personale, ne nuk e mbajmë atë barr. Ata i kanë pru, ata i marrin, por na deri në ditën e fundit jemi, domethënë, për sigurinë e tyre. Po. Nuk po duhet të marr shumë kohë sepse fokusi ndishta me pas vetëm për këtë ekspozitë që e patëm, nuk ndishta me kalu kjo e premte, pat pas në studio edhe thjesht për me folë sepse më pëlqeu shumë edhe tematika në fakt, por edhe interesi aq më sepse din që kohëve të fundit kemi bë pak edhe demela dhe kemi qenë fakt se ne të vizhgatshëm me i pas edhe ju me shku edhe me i shiu në fakt drejt për drejt, por një pyetje për fond, si shëntar në fakt këtë ekspozitë edhe në fakt të artit, kulturës në përgjithësi, sa mendon që po ka ndryshim apo do të ketë ndryshime besoj gjatë vitit 2020? Po, vet arti është ndryshim vazhdueshëm, nëse s'është diçka i veçantë, nëse s'është diçka e re, atëherë nuk është më art ajo, kështu që mendoj që arti është jote na apo në krejt botën, ndoshta na s'kem kapacitet me përcjell sa mbrin këtë botën, po ka shumë ekspozita bashkohore që mbahen në Kosovë, kështu që jemi në një hap besoj paralel, mundohemi me qenë me botën. Ka artista që ekspozojnë nëpër botë, edhe në njëjtën kohë edhe këtu, kështu që na mundim me pa, me i përcjell, një të nko me pa dhe vetën si artista, po edhe me pa vetën edhe si shtet, ku jemi si vend, po tëmë ku jemi në botën artistike. Mirë, do të bëhet mirë, më rëndësi. Po, mendoj që po. Faleminderit shumë për kohën që ndavën, thash që krahas përgjësive dhe punës së vazhdueshme që e ke gjetë e kohë, kështu që të falenderoj shumë, ishte shumë gënaqësi të kemi studio, përgjigjim edhe një herë për ekspozitën. Besoj që ekspozitat e tjera do të qijmë edhe në studio, por edhe do jemi edhe drejt për drejt. Faleminderit shumë, ju presim drejt për drejt. Faleminderit shumë. Të dalë që shikues, pa do të mësisht të ndishtë një këtu bisedën bashkë me shkurtën, folëm fakt për ekspozitën Frymë Lirie, ekspozit kjo e cila ka është në bjullën fakt ditën e sotme, kështu që ne pa unë bërko shkojmë një blok marketingu dhe rikëthejme edhe në dy pjesët e fundit.